Ngjarja ndodhur pas ditën e së mërkurës në Lesh, ku llunuan gazetarin Elvis Hila dhe bashkëshorten e tij, është referuar në prokurori. Ndaj dy autorëve, Indrit Ameri, 35 vjeç, banues në Plan dhe Paulin Përgjini, 32 vjeç, banues në Manati, janë ngritur akuzat plagosje rënd me dashje dhe goditje për shkak të detyrës. Në ndrejtimin e prokurorit Sabri Kastrati, policia ka kryer një sër veprime shetimore, duke administruar çdo provë dhe dëshmi në vendin e ngjarjes, ndërsa vjen puna për mbrangosjen e dy agresorëve, të cilët u larguan me shpejtësi pas ngjarjes. Uniforma të Lezhës, të mbështetur edhe nga forcat e ndërhyrjes së shpejtë të Shkodrës, kanë ushtruar kontrolle të vazhdueshme, por pamundur ende që të bien në gjurmë të autorëve. Gazetari Elvis Hila u sulmua fizikisht nga dy persona, teksa ishte me bashkëshorten e tij, ndërsa ngjarja erdhi pas një lajmi të raportuar për dënimin e një personi që ishte dënuar me një vit burg nga gjykata Lezhës për veprën penale falsifikim dokumentash. Dhuna ndaj gazetarit solli reagime të shumta të përfaqësuesve të politikës në nivel vendor dhe qendror nga gazetarë dhe organizata brenda dhe jashtë vendit.